ushtarët e bindur të kryeministrit në byron e kuvendit me modelin e standardit dyfisht, kur kanë dënuar deputetët e opozitës, përfaqësuesit e opozitës, sot vendosen që mos ta dënojnë kryeministrin. Madje në diskutimet që mbajtën u duk sikur po propozonin që kryeministrit i japim titullin gojëmbli i parlamentit për fjalorin me cilin ju drejtua opozitës në seancën e fundit parlamentare, ku i tha që e cilësoi Tuf Baktish në aleancë me forcat e errta, me krimin organizuar dhe gjitha forcat e tjera që kundërshtojnë reformën në drejtësi. Në këtë debat, dëshiroj t'ju kujtoj që në kuvend edhe jashtë kuvendit, kryeministri ofendoi me fjalor nga më banalët, jo vetëm opozitën, por edhe gjykatën dhe prokurorin, duke i cilësuar përfaqësuesit e saj, kriminel, trafikant, kontrabandist, derdimen, vrasës, porra dhe një mori epitetesh tjera të denja për fjalorin e një kryeministri. Dhe për fat keq nuk ishte vetëm ky që përdori një fjalor të tillë, po këto epitete, nëse më lejohet ta them, gurgulluan edhe nga goja e ordinancës së tij në Ministrinë e Brendshme, cilit kur i lirojnë tjatin, gjykatësit dhe prokurorët i duken ëngjëj, kurse kur i pezullojnë akiun, po këta njerëz i duken lugetër. Në të vetmin rast që u kapën me presh në duar, kryeministri dhe ministri i tij nuk lanë fjalë pa nxjerrë nga goja dhe epitet pa përdorur kundër institucioneve të vendit, tilla si prokuroria, gjykatat dhe opozita. Madje në një sulm të tillë të shfrenuar, të shpërfrytëruar ku dukeshin sikur i kishte zënë amoku. Përfundimisht presësh drejtësi, drejtësi të pakapur nga politika, nga Edi Rama, nga njerëzit rrotull tij, nga institucionet që ata drejtojnë, sikurse prisnim në thonjza dhe nga mbledhja byros kuvendit, është një lloj sikur të presësh që të bëj gjeli vezë. Faleminderit. Ky vendim i byros a do të ndryshojë ndonjë gjë në qendrimin tuaj me parlamentin apo nuk ne nuk kishte se prisnim në një qendrim normal nga byroja e kuvendit. Ishim të përgatitur dhe ju besoj nuk prisnit që themi Musaj ose Anastasi të përjashtonin sot kryeministrin Edi Rama nga punimet e kuvendit të Shqipërisë. Faleminderit.